Universiteti Aleksandr Mojsiu i Durrësit bëhet institucioni i parë i arsimit të lartë në vendin tonë, por dhe në Ballkanin Perëndimor që hap një program të ri studimi, teknologjia kuantike. Programi i ri masteri shkencor synon të formojë një brez të ri profesionistësh në fushën e teknologjisë kuantike dhe kompjuterave kuantik. Ky është një sektor në zhvillim që po bëhet gjithnjë më i prekshëm në ekonominë globale, financa, shkenca biomjekësore dhe sigurinë industriale. Ky master është i vetmi i këtij lloji në rajonin ton në Ballkan dhe më gjerë. Ky master natyrisht do t'i përgatisë studentët për sa i përket teknologjive kuantike, që tashmë dihet teknologjia kuantike është trendi i informatikës dhe avancimi i informatikës moderne në kohën e teknologjisë informacionit, do t'i përgatisë studentët tonë që t'jenë të aftë për tregun e punës. Është një hap totalisht kolosal, është e re në botën perëndimore dhe sigurisht Shqipëria është vendi i parë i Ballkanit perëndimor që e zhvillon në universitet një kurrikul të tillë. Pjesa më e madhe e stafit akademik që angazhohet te program është ekspert të fushës që vijnë nga jashtë Shqipërisë, ekspert në teknologji, ekspert në inovacion, ekspert në akademi. Për studentët e parë të këtij masteri shkencor, studimi në këtë degë është një sfidë, por dhe një mundësi shumë e mirë për një të ardhmë të sigurt për punësim në tregun global të punës. Kjo është një degë edhe një profesion, le ta quajmë, të cilën me mund të gjesh vend pune në të gjithë Europë, Amerikë, Shqipëri, gjithandaj. Quantum Information Technology, supercomputerët dhe gjithçka sot janë shumë të përparuar edhe është diçka që është akoma enigmatike dhe ka akoma shumë për të zbuluar ndoshta. Kështu që më të shumtën e zgjedha për të sfiduar veten më shumë. Besoj është akoma herët për shumë mundësi pune, por që sa më shumë vite vijnë, besoj gjëja po zhvillohet më shumë dhe ne kemi edhe 2 vite të tjera sipas sa filluam. Dhe derisa ta mbarojmë, duke qenë se sa është nisë, besoj mund të ketë shumë mundësi më përpara se çka tani. Si një nga universitetet e para në Evropë që po fut një program të ri studimi në këtë fushë, UAMD ka gjetur një mbështetje të madhe nga universitete dhe bota e biznesit në SBA. Në një konferencë online me studentët dhe lektorët e këtij programi studimi, biznesmeni dhe eksperti amerikan Tom Darden përshëndeti faktin që UAMD bëhet pararoj në këtë fushë studimi. Këto janë teknologji dhe çështje tek të cilat duhet të fokusohen të gjithë universitetet. Kjo teknologji nuk duhet të studiohet vetëm në universitetet më të njohura të SBA-s. Ju keni një mundësi shumë të mirë, pasi kjo teknologji është shumë e re dhe do të ketë një impakt të madh. Ka shumë sisteme tashmë që përdorin këtë teknologji. Në Shqipëri ju keni shumë të rinj të talentuar, të fokusuar në teknologjinë dhe shkencë, të cilët mund të angazhohen me sukses në këtë fushë, që tashmë është e zhvilluar në SBA, por që do të përhapet shumë shpejt edhe në Europë. Qëllimi kryesor i këtij programi studimi është të trajnojë specialistë aftë për të qasur botës së teknologjive kuantike me njohuritë dhe kompetencat që kërkon tregu i punës.